Lindi ta medalje. Atë falënderit. Zoti drejtuesi Spak, keni deklaruar në Komisionin e Ligjeve, por edhe më herët gjatë përgjigjeve të pyetjeve në këtë seancë, që do të ngrenë një strukturë të posaçme për të hetuar krimet zgjedhore, pra krimet elektorale. Në fakt, hetimi i kësaj kategorie ka qenë shumë problematik dhe në këndvështrimin tim shumë i vonuar. Pse e them këtë? Unë kam drejtuar fushatën elektorale të 14 majit në Lezhë dhe pa dyshim me bindjet plot e them që në gjatë kësaj fushatë ka patur një masakër të pastër elektorale. Në prill të vitit 2023, pra një muaj para zgjedhjeve, unë depozitova një kallëzim penal në SPAK ndaj kryetarit aktual të bashkisë Lezhë me dy akuza, korrupsion aktiv zgjedhor dhe shpërdorim detyre. Por vetëm një vit e dy muaj më vonë, kryebashkiaku është thirrur në SPAK për të dëshmuar, për të pyetur, apo nuk e di, si person në hetim. Pyetja ime është, pse ka zhvon? A duhet prite që të gjithë personat të kallëzuar të marrin mandatin dhe më pas të thirren për të pyetur në lidhje me akuzat apo kallëzimin që kemi bërë? Dhe a mendoni, zoti drejtuesi SPAK, që kjo struktura posaçme që ju do të ngrini do të arrijë që të parandaloj krimet dhe masakrat elektorale, sepse në fakt qytetarët shqiptar i kanë sytë tek institucionet tuaja, tek institucioni që ju drejtoni dhe të gjithë sistemi drejtësisë, sepse qytetarët shqiptar duan që të garantohen zgjedhjet lira të ndershme. Por kjo nuk mund bëhet nëse nuk ekziston apo nuk funksionon sistemi parandalimit dhe mbi gjitha hetim i pastër në mënyrë që kushdo që abuzon me zgjedhjet të shkoj prapa hekura dhe jo të marrë një mandat në krye të institucioneve. Dhe një pyetje tjetër e kam në lidhje me atë sistemin kriminal të mikrokredive që u diskutu dhe më herët, por pyetja ime është më konkrete në fakt, në lidhje me një ngjarje të rëndë e cila ishte këmban alarmi për ne që jemi përfaqësues të popullit, por edhe për ju, për sistemin e drejtësisë. Me gjarë një rënd kriminali që ndodhi pikërisht në jashtë ambienteve të SPAK, ku një qytetar nga Lezhë konsumoi fostoksin, pas disa orve që qëndronte aty, me sa duket, askush nuk e priti, askush nuk e dëgjoj, dhe unë do doja nga ju të na sqaroni në lidhje me këtë rast. A kishte bërë indjeri kallëzim penal në SPAK në lidhje me rastin e ti, për abuzimin e këtij grupi të strukturuar kriminal tashmë që ky shteti ynë ju dha licencë për të ngritur atë institucionin korruptiv të mikrokredive ku 100.000 shqiptarve ju shpirë gjaku nga ata mashtrues, hajdut dhe një nga ata fatkeq nuk e përballoi një situatë të tillë dhe dha fund jetës. Dhe pse nuk u prit nga askush, nëse nuk është pritur nga askush gjithmonë në lidhje me kallëzimin e tij, nëse ka patur kallëzim, dhe çfarë mund të thoni në lidhje me rastin në fjalë? Ka një hetim për këtë rast? Dhe pyetja fundit, cila është marrëdhënia e institucionit që ju drejtoni me byron kombëtare të hetimit? Gjatë këtij bashkëpunimi, a keni patur dyshime, apo nëse ka ndodhur që për çështje të ndryshme të ketë patur dekonspirim nga ana tyre? Sepse gjatë një raportimi ju kam dëgjuar që keni shprehur që në lidhje me bashkëpunimin që duhet keni në fakt në nivele më të mira me policinë e shtetit dhe ku dyshoni dhe keni ngritur akuzat forta në fakt që punonjës të policisë kanë dekonspiruar hetimin që të institucioni që ju drejtoni. A mendoni që duhet ketë një rregullim ligjor apo një përmirësim ligjor mes marrëdhënies të institucionit tuaj me BKH-n, por edhe të institucionit tuaj me policinë e shtetit në mënyrë që skandale të tilla të mos ndodhin më, që institucionin që ju drejtoni apo çdo lloj institucioni tjetër të kenë frikë të bashkëpunojnë me policinë e shtetit, e cila në fakt duhet jetë aty për të shërbyer qytetarëve, për të garantuar dhe mbrojtur jetën, shëndetin dhe pronën e qytetarëve dhe jo për të bërë palë me krimin organizuar duke dekonspiruar hetimet të institucionit që ju përfaqësoni apo të çdo institucioni tjetër të sistemit drejtësisë. Ju faleminderit. Faleminderit për